Përshëndetje të nderuar shikues të DTV-s. Edhe sot po takohemi me emisionin 30 ditët, emision ky i cili shkon çdo ditë live këtu në ora 17 në DTV. Unë sot kam të ftuar imamin e xhamisë së Çarshisë së vogël në Gjakov, Mahmut Pasha, është hoxha Valon Myrta. Përshëndetje hoxh, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Ndërsa temën cilën do ta debatojmë sot është dashuria dhe respekti për prindrit. Pjesë e emisionit mund të jeni si zakonisht edhe jo, duke i dërguar pyetjet tuaja përmes numrit të telefonit i cili është poshtë ekranit ton televiziv apo duke na kontaktuar në Facebook. Hoxh, fillimisht a mund të na thuani se çka quajmë prind? Më lejoni që fillimisht ju falenderoj juve, gjithashtu edhe gjithë teleshikuesit, ju uroj agjërim të pranueshëm dhe ditë të begatshme këto ditë të muajit Ramazan. Faleminderit. Çështja më kryesore është që të nisim nga puna e mirë ta kthejmë punën e mirë në çështje përmirësimi. Tani gjithë thonë që ta agjërosh është punë e mirë. Por si ta kthejmë punën e mirë në punë përmirësuese, kjo është sfida e këtij muaji. Tash jemi në një kohë bashkëkohore dhe ndërlidhja mes nesh është digitalizuar dhe një mas të madhe. Dhe roli i prindit sa shkon edhe dobësohet. Zbehet në shoqëri, prandaj edhe vjen nevoja që t'i rikujtojmë rinisë, sidomos, për vlerën e prindit. Nga se dhe ata një ditë të shpejt do të bëhen prind. Tani, kur flasim për prindin, nga aspekti biologjik është ai që në ka lindur. Por nga aspekti edukativ është ai që në ka mësuar. Dhe nga aspekti, si që thot populli, edhe një prindi i tretë është ai i cili na ka bërë shtëpi. Një farë mënyrë edhe prindi i bashkëshortit ose i bashkëshortës është një lloj prindi në traditën tonë shqiptare. Prandaj zakonshëm femrat edhe meshkujt në vend i quajnë baballarët e bashkëshortës ose bashkëshortës si prind. Këto janë tre gjëra që është më rëndësishme të dimë. Mirë, po kur vim të çështja e simbolizimit, çka simbolizon prindi, është ajo qenie e gjallë, e cila të thot me gjuhën e gjendjes, se ju jeni në zhvillim dhe unë jam këtu me gjithë kapacitetin tim maksimal, që të bëj ç'është e mundur, që ti të arrish zhvillimin tënd më të mundshëm. Prandaj është, ta themi, simbol i jetës, është një person që jeton jetën dhe e prodhon jetën. Prindi, sigurisht. Prindi si prind. Nëse kthehemi te rolet e jetës, pse ne shpesh jemi të pakënaqur me të arriturat tona? Sepse shpesh herë fokusohemi jo në rolet që duhet të kemi, por në rezultatet. Por shumë e rëndësishme, investimi më i madh që mund të bëjmë është të krijojmë një lidhje, të krijojmë një jetë të investuar në lidhje. Lidhjet ato na do t'i sjellin edhe rezultate. Mirë po, për mi shmang pakënaqësinë, zhgënjimet, se zhgënjim për mua dhe ty do mund të jesh nganjëherë edhe suksesin punë të vogla. Ne kemi suksese shumë gjëra, por shpesh herë humbim familjen, e humbim prindin, kënaqësinë e tij, e humbim edhe fëmijën ndoshta. Kjo na bën të zhgënjehemi nga vetja. Jo pse s'kemi pasur suksesën e punë, jo pse s'kemi pasur suksesën në shoqëri ose diku tjetër, ose në grumbullim të pasurisë, por nga vetë fakti se kanë qenë rezultate që nuk na kanë plotësuar neve në role. Ne fillojmë si person në jetë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Si person, njeriu e mban veten dhe sheh si ndihet nga e brendshmja. Po më tej shkon edhe lun role të tjera, kur ndërlidhet me njerëzit. Pastaj ndan edhe me ta. Më vonë bëhet partner kur martohet ose në tregti ose në gjëra tjera. Dhe në fund bëhet prind. Dhe kjo e bën të rëndësishme produktivitetin. Dhe produkti më i mirë që lë pas njeriu është një fëmijë që vërtet i avlen ta trashëgoj. Hoxha përmendë që prind mund ta quajmë edhe babain dhe nënën e bashkëshortit apo të bashkëshortës. E në rastin kur fëmijët rriten pa baba ose pa nën, mirë po me njerëk ose me njerëk, siç i themi ne në popull, a mund ta quajmë atë prind të dyta, apo si mund ta quajmë në këtë rast? Nëse ai mirë kujdeset për fëmijën jetim. Kjo na kthen neve te rolet e prindit. Tani, prindi në esencë është shkaku i ekzistencës. E pastaj bëhet shkaku i përkujdesjes dhe më vonë bëhet shkaku i edukimit. Gradualisht ne i marrim gjithë dashurinë që kemi për njëri tjetrin, kuptimin e parë dashurisë e kemi ndaj prindit.
Jo pse na tha teorikisht, po sepse ndjejmë të ta, kur ata na ofrojnë këtë lloj trajtim dashurie. Dhe atë pa kusht, ashtu siç jemi dopt në rritje e sipër, gjithçka për ne. Kjo e bën tash që shumë fëmijë ka raste që humbin njërin prind, besin jetim. Por ka të tjerë sot në kohën digjitale që humbin rolin e prindit, jo vetë prindin. Fizikisht ai është, por angazhimi për të mungon. E ka lënë në dorë të fatit, ta themi. Nuk kujdeset për të, gjithçka e ka lënë shoqërisë, gjithçka e ka lënë televizionit ose shkollës. Është e rëndësishme ne si shoqëri të punojmë që të kemi një platformë për fëmijët tanë tash. Mirë, po edhe prindi nuk duhet t'i mungoj kujdesi. Jetim nuk është ai i vetëm ai i cili i mungon prindi në mënyrë fizike, por edhe ai i cili neglizhohet nga babai apo nuk ka kujdesje nga nëna. Po që përmend edhe jetimin, do doja ta dija se pa cilin prind fëmiu është jetim dhe deri në cilën moshë fëmijën mund ta quajmë jetim. Sipas drejtës islame, thënë jetimi është një person i cili ka humbur njërin prind, sidomos atë që përkujdeset në aspektin material, që t'i del zot krah, e që është prindi baba, por çdo herë mund të quhet prind edhe ai që humb nënën ka humb dashurinë më të madhe. Prandaj edhe jo ka të dërguar i Zotit që quante el walidu awsati abwabil janna. Dera më e rehatshme e xhenetit, ajo e mesmja, ajo më e mira është dera e prindit. Kush hin nga kujdesi për prindin dhe dashuria për ta. Tash të çështja e në çfarë viti konsiderohet deri në pjekuri. Po jo vetëm pjekurinë fizike, por edhe pjekurinë mentale. Pjekuria mentale sprovohet jetimi sa din të menaxhoj të ardhurat, jetën e tij private. Ka mundësi ka trashëgu para, ai mund të humbë gjitha. Kujdestari ka moshën 14 vjeçare, veç është i aftë ta menaxhoj atë. Për këtë arsye sprovohet qysh para në kuptim të mësimit. Jo çitjes në provë, po shkon të mësuar nga pak derisa të dorëzohen plotësisht dhe tani ligjet bashkëkohore prafërsisht e përkufizojnë me moshën 18 vjeçare. Është kjo zakonisht sepse të ne për shembull e kalon 30-shën, 35-shën edhe nëse nuk e ka njërin prind akoma quhet fëmijë jetim, ai më nuk është fëmijë sigurisht apo jo? Ne një kohë të gjithë bëhemi jetim. Po. Po jetim nga aspekti që kemi humbur dorën e përkujdesjes. Kur të bëhemi në kohën që jemi të gatshëm për mbetësim, atëherë mund quhet, atëherë njeriu nuk quhet më jetim. Po. Përndryshe, baballarët tanë janë jetima. E përmend edhe profetin Muhamedit alayhi salam, edhe ai ka qenë jetim pa dy prindrit, është rritur, ka rritur gjyshi i tij si duket apo? Profeti alayhi salam ka pas një jetë që ka përvetësuar për asaj jete shumë gjëra. Vujtja kur kthehet në mësim është përvoja më e mirë. Ai ka humbur në fillim prindin babë, pastaj nënën, pastaj gjyshin. Pastaj kujdesur deri në një moshë. Të gjithë janë kujdesur për të deri në një moshë. Për shembull, prind të dytë apo të tretë gjyshin ose axhin i cili përkujdeset për fëmijën. S'ka dyshim, sipas traditës islame, prind quhet ai më i afrim nga aspekti i prindësisë, por mungesë babës është gjyshi. Edhe në trashëgimi ashtu është. Por gjithashtu i dërguari i Zotit thotë, axha është i ngjashëm me prindin. Për nga rëndësia dhe për nga respekti. Po çka nuk kupton dashuria ndaj për prindin? Tani u kthyem te çështja e besimit. Po. Ne jemi duke folur një muaj për zemërsie, ku përpiqemi maksimalisht të bëjmë më të mirën e mundshëm, jo për të bërë më të mirët, por spaku të bëhemi më të mirë se sa që kemi filluar këtë muaj. Ky është ai efekti përmirësues që duhet luaj ky muaj të një agjërues. Tani pyetja juaj ishte për dashurinë. Dashuria mund të kuptohet edhe si çlirim nga angazhimi, por mund të kuptohet edhe si angazhim për atë që e do. Tani nëse e marrim rastin e prindit, ai na ka dhënë dashuri duke angazhuar me neve. Dhe kjo pastaj ka ngel te ne si dashuri për të. Kjo lloj dashurie është edhe te çështja e besimit. Besimi është dashuri e nuk është frikë. Po. Por nga dashuria shpeshherë lind frika. Pse prindit mirakosen për fëmijët? Ose pse ne nga njëherë i friksohemi nga prindrit? Ne nuk i friksohemi zakonisht padrejtësisë së tyre.
por I fiksohemi nga njëherë fajt tonë, apo mos qenë nivel në duhur. Mirë, po kjo nuk e mungon dashurin të prindi. Ka mundësi që prindi që don fëmijën, që kjo është e zakonshme, të marrë ndonjë masë, mirë po gjithmonë duke prirë për të ardhmën e tij më të mirë. Po këtu duhet të pa disa limite se nga njëherë mund ta trajtojmë fëmijën nga dëshira për ta bërë shumë më të mirë. Duhet ta trajtojmë në mënyrë natyrshme. A është prindërimi I gabuar nëse mundohemi ta ushqejmë fëmijën me diçka që ai nuk e do, për shembull me profesione të ndryshme është fjala, jo me ushqime, po me profesione të ndryshme. Kemi shumë prindër për shembull që fëmijën e shtin të shkojë në një rrugë, qoftë muzikës apo rrugë tjera, gjëra të cilat ai nuk I do vet. A është prindërimi I gabuar ky? Mendoj që prindërimi I gabuar është mundohemi që fëmiu jon të ndjek ëndrat tona. Pasi ai jeton një botë tjetër për asaj që ne kemi qenë. Krejt tjetër. Ka tjetër entuziazëm, ka tjera shkatësi dhe aftësi, por një herë gjithashtu edhe rrethanat të kërkesës të kohës kanë ndryshuar. Prandaj nuk duhet ta shohim fëmijën ton si plotësimi I ëndrave tona të mëhershme. Ka disa gjëra të përgjithshme. Unë s'kam mujt me mësu, se s'ka pas mundësi mësimi, tash kam qejf që fëmia im të mësoj, po nuk ja kushtzoj që të mësoj. Doktor, për shembull. Nuk është kusht. Nuk është kusht. Sepse në gjithçka duhet nisim nga dy kritere. Nga nevoja e kohës, sepse tregu duhet gjej puna në treg. Po dhe e dyta nga pasioni që ka për profesionin. Nëse mund ta bindim fëmijën se ka një gjë të tillë, ose ai dhe shoqëria ku jeton e ndjen nevojën për një profesion ose për një dëshirë, për një pasion tina, s'ka problem, por jo as se si ti imponohet, sepse kjo kthehet pastaj në kundër efekt. Dhe ka mundësi ta lej krejt ose të kthehet në zhgënjim edhe të ai edhe të prindi. Sigurisht kur e lën edhe pasionin e tij apo atë që do nanash e mirët me diçka tjetër, ajo është edhe jo siç e thatë që mund të shkojë deri ti lër të gjitha apo jo. Patjetër, se gjithçka kur të prohet, jep kundër efekt. Duhet shkuar gjërat me masë. Ne duhet që në fillim ta përgatisim fëmijën që të bëj punë racionale, gradualisht. Ai do ta ketë mendjen tonë, por le të ketë mendësi të hapjes, mendësi të provës. Nganjëherë edhe nga prova, edhe nga gabimi do të mësoj. Ne jemi afër, jo për mos ta lëjmë që të gaboj, por që të mos I përsërit një këtë gabime. Ta mundohemi që të mësojnë nga gabimet e veta dhe të përfitojnë nga gabimet tona të mëhershme. Ne jemi një përvojë për të e mëhershme, por asesi nuk jemi imponues të ideve tona. Sepse ne kemi kaluar shumë rrethana tjera, ata sot kalojnë rrethana krejtësisht të ndryshme. Sigurisht. Mbi çka bazohet e drejta prindërore, a mund të na thuani? E drejta prindërore them se është e drejtë natyrore. Nga një aspekt. Se njeriu thamë që në fillim se ka mundësinë të jetojnë në fazën e këmbimit. Edhe kjo ndoshta e bën një junë shoqëror, sepse mundohet të vlerësoj gjërat. Pse unë kam një raport të tillë me dikant? Kur vjen çështja te prindi, atëherë ne mendojmë në çfarë baze, qoftë sociale, qoftë juridike, qoftë fetare, me çfarë baze ne mendojmë se prindi ka të drejtë mbi neve. Drejta e parë është ajo çështja e vlera morale, që është mirënjohja. Një person që gjithmonë ka bërë të mira ndaj teje, a nuk meriton që t'ia kthesh me të njëjtë? Pastaj një person që je I sigurt se gjithmonë ta don të mirën, edhe nëse ka bën nganjëherë, në formën si ta shpreh këtë dashuri, dashjes mirës apo dashamirësi, prapë ti je I sigurt se ai gjithmonë do më të mirë për ty. Nga kjo e kujtoj një ajet në Kur'an ku Zoti thotë në surën Isra, sa kujtoj ajetin 23, thotë wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Zoti ka dhënë vendim, ka dhënë urdhër që ndaj tij të jeni të adhurueshëm e të mos I bëni atij shok në adhurim. Përveç kësaj, detyra me njëherë e bashkuar me adhurimin ndaj Zotit dhe njësimin e tij, është çështja e mirësjelljes ndaj prindit. Vjen pyetja, pse vallë? Përse? Pse kaq? Pse jo namazi? Pse është shtylla e Islamit? Pse jo diçka tjetër, po çështja e prindit?
Nëse i bashkon e njëjta e drejtë, që është mirënjohja. Zoti një ajet tjetër tha: "Wa anishkur li wa li walidayk." Dhe je falendrues ndaj meje dhe ndaj prindit. Nëse mendojmë i nderuar, çështja e Zotit, ne falendrojmë sepse është shkaku i ekzistencës. Në momentin që flasim gjithçka për kujdes e trup për vetveten nga ana e Zotit, ne nuk dimë çfarë bëhet mesin, në brendësinë tonë. Kjo është e mirë e Zotit, që duhet shpërblyer me një falëndrim edhe me një udhëzim sipas asaj që dëshon. E njëjta gjë, edhe edukimi, Zoti ka quar lajmëtar, që të na edukoj dhe të jetë së bashku me neve në rrugën e orientimit, sepse shpesh herë ne, deshëm s'deshëm, jemi të çorientuar. Edhe lirinë që e kuptojmë nga njerëz si vlerë shumë të madhe që është ashtu, nga njerë kuptohet si çorientim, kur i riu thot jam i lirë në kuptimin që s'ka çka të bëj, edhe s'di çfarë të bëj. E vjen udhëzimi që njëun ta vënë në udhë. Kjo është e mira e Zotit. E njëjta gjë ndodh vetëm si në formë pak më ndryshe, më të ulët, sa i përket njeriu, është e prindi, është shkaku i ekzistencës, është shkaku i përkujdesjes dhe është shkaku i edukimit. Nga kjo e marrim drejtën, thënë niset e drejta, jo nga nevoja që ka prindi për neve sa është i fuqishëm, jo nga ajo që kemi kontratë shoqërore me të, sikur që është martesa, ose kontrata e punës, por nga aspekti i mirënjohjes. Dikush moralisht më ka obliguar që të jemi mirë ndaj tij, me të mirën që ka bërë ndaj meja. Po, çfarë të drejtash ka prindi mbi familjen e tij? Është e çuditshme, por duhet kuptohet. Se e drejta e prindit njëjtën kohë është edhe detyrë. Për shembull, është e drejta e prindrit ushqimimi i familjes, i fëmijëve. Po është e drejtë, por njëjtën kohë mbajtja e tyre, por njëjtën kohë është edhe detyrë. Obligim. Obligim. Tash shikoni, këtu bashkohet edhe kënaqësia, edhe e drejta edhe detyra. Dhe kjo është sublime. E njëjta kthehet te fëmia. Edhe ne duhet ta ndjejmë njëjtë. Edhe si drejt, është e drejta jonë të mbajmë prindrit tanë kur janë të moshuar, dhe është detyra jona që të përpiqemi për ta, siç na mësoi Zoti në Kur'an kur tha, Zoti ynë, tha je i butë i mëshirshëm me prindrit tanë, ashtu siç ata na edukuan kur ne ishim të vegjël, thënë të pafuqishëm. Njeriu kalon një fazë ku kthehet në pafuqinë fillestare. Është shumë e vërtetë ajo. Hoxhë, pse kur rritemi drejtohemi ka fëmijët më shumë se sa nga prindrit? A mund të na thuani këto? Për të kaluar të kjo pyetje, Po? që është shumë e rëndësishme, duhet të tregoj një çështje. Zoti kur tha për prindin dhe drejtat e tyre, në jetën në surën Nisaiës 3:24, e përmendi tha dhe të thonin ndaj tyre fjalë fisnike, që përshkruan si fjalë të buta, që nuk lëndojnë ndjenje. Një herët tha që të mcilin me ta wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ajet tjetër thot, dhe ndaj prindëve gjithmonë bëhu shoqërues i mirë. Për këtë arsye, dietarët në unanime thonë se drejta e prindit është mbi çdo drejtë tjetër, madje edhe mbi drejtën e autoritetit. Unë s'duhet ta thej autoritetin e shtetit për shembull, sepse ka pasoja. Mirë po, në ato që janë të lejuara me ligj, ka mundësi bëj gjëra që i bezdisi autoritetet. Po. Sepse e shfrytëzoj drejtën dhe lirinë time. Mirë, por kur vjen çështja te prindi, këshillon Zoti, edhe dietarët thonë se edhe bezdisja nuk duhet t'ju shkojë. Thotë wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Thotë as fjalën uff mos ja thuaj. Nëse kjo i bezdis thellë. Ku tregon përtaci për të kryer diçka, por njëtën ku thot as mos i qorto, se është çështja rënd, baba din kohën kur qortohet nga fëmia. Mjerisht në mesin tonë ekzistojnë këto gjërash. Kur fëmia i flet babës ose nënës. Roli jonë është të japim sa të mundemi përmirësimin. Nga vetë ai shembulli që mund të japim në jetë, se edhe ne nga njëherë bim gjëra të tilla, mirë po fëmiu duhet të jetë i kujdesshëm. Por edhe prindi në jetën kohë. Prindi ka drejta mbi fëmijën, por jo drejta që e cenojnë të drejtën e fëmijës. Jo të mendoj se unë jam prind dhe kam drejt gjithçka mbi fëmijën. Ti imponoj martesën, ti imponoj shkollimin, ti imponoj
llojin e shkollimit. Ti punoj mënyrën e jetesës, ti punoj më najt në afërsi, të ketë fëmija në afërsi timen, nuk është të dur. Ti as nuk është të dur, as nuk është të thënë, as për i Zotit, as për i shoqërive. Shoqëritë kanë tradita që ndryshojnë. Ajo që ka duhet është gjëja që i shkon në dobi prindit dhe nuk i bën dëm fëmijët, është obligim i fëmijët t'ju plotësoj me vullnet mirë. Jo vetëm ta shoh si detyrë, po si kënaqësi, si rol jete. E nëse krymi këtë fazën, këthina të me lejnë tuaj të pyqe që me thatë, unë mendoj se prezenca jonë ka rëndësi të madhe. Sa jemi të vegjël, ne jemi të dhënë dhe të dashuruar ndaj prindërve. Thuaj sa asgjë nuk e mbush këtë dashurin zemrën tonë përveç prindit. Gjithçka, ta je ndjejmë sigurinë, ta je ndjejmë përkëdheljen, edhe atëherë kur është nervoz. Edhe atëherë kur nervoz, ne e dim që e ndjejmë dashurinë e tina. Ne kemi kaluar një shoqëri që jo gjithmonë kanë përdorur butësinë me fëmijët, mi po gjithmonë fëmiu ka pas një përkatësi identitare me prindin. Prandaj dhe Zoti në Kur'an thotë: "Walidi huwa ma walad." Pa betohem në prindin dhe në fëmiun që lind, se është diçka identitare. Unë kur shoh prindin, shoh gjenezën time. Prandaj dashuria për të duhet të jetë po një dashuri që kam për veten. Mi po me kalimin e kohës, kur afro më dhunë ka pleqëria, mendoj për tashigimin, më shumë se sa për gjenezën. Dhe fillon tash detyra tjetër, jo veç detyra mirënjohjes për ata që kanë bërë mirë, por detyra për ata që kanë nevojë. E që është fëmiu. Prandaj dhe tash bëhet shndrimi i kujdesit, pak a shumë, nga prindi tek fëmiu. Tek ky që tash ka një nevojë më tepërt për rritje. Dhe fëmiu, në kohën kur ishim të vegjël, prindi ishte gjithmonë prezent me të mirët e tina. Tash fëmiu jon është prezent me nevojat që ka. Edhe ne në këmbimet tona, nga njëherë nisemi nga mirënjohja, nga njëherë nisemi nga këmbimi, kontratat që kemi në vete, nga njëherë nisemi nga keqardhja, që ndjejmë për dikën që është nevojë edhe kur është i largët ose i panjohshëm. E leme për fëmijën tonë që është vazhdimësia jonë. Njeriu nuk kujdeset vetëm për ekzistencën e tij, por gjithsesi që i intereson edhe vazhdimësia, e vazhdimësia një prindit është e ardhmja e fëmijës tij. Prindi më shumë ka obligim ta mësoj dhe të kujdeset për ta edukoj vajzën apo djalin e tij. Cili do prem që të thënë drejtën, jam i prirë gjithmonë ta kuptoj drejtësinë si pa në si këto raste. Po. Edhe këtu duhet kuptuar, thonë, drejtësia e prindit, që shëlly pejgamberi alayhis salam. I vjen një person dhe i thotë: dërgumi i Zotit, thotë, i ka dhënë një fëmijë, edhe do më dëshmu se këtë pjesë tokës ja kam dhënë një fëmijë. Si dhuratë. Thotë, të gjithëve ju këtë dhënë dhuratë të njëjtë? Thotë, jo. Atëherë thotë, mos me merr mua dëshmitar për padrejtësi. Nga arsyeja, tash i thotë pejgamberi arsyeja, thotë, a nuk ke dëshirë që ata të jenë të respektueshëm ndaj teje njësoj? Atëherë pse ndjell mes fëmijëve xhelozi? Edhe është e natyrshme që të ndillet xhelozia kur e sheh për shembull njërin nga fëmijët që ka shumë pasuri të tjerët nuk kanë dhe as. A mund të na flisni ndonjë hadith, na tregoni, cili është hadithi për shembull që fol për të drejtat e fëmijëve apo për obligimet e prindit ndaj fëmijëve? Me qenë se fëmija, dhe të ma herë të përmena që është në femrës, kur vje punë të femrës, ka hadithet posaçme. Ai cili i ka 2-3 vajza, dhe kujdeset dhe i edukon ato, thotë e ka të garantuar xhenetin. Normal, si nëse e ka fillimisht besimin te Zoti, se është mirënjohja e parë ndaj atij që ka krijuar. I thotë, po dy o i dërgumi i Zotit, edhe dy, të tjerët thonë, ne nga turpi nuk e pyetëm, se ndoshta po ta pyesni edhe për një do të thoshte njëjtë. Jo pse ta edukosh një vajzë është diçka më ndryshe se ta edukosh një mashkull apo një djalë, por nga aspekti se shpesh herë, sidomos në shoqëritë e kamotshme, e kanë nënvlerësuar arsimimin e vajzës. Sigurisht, edhe te ne në popull thuhet se ta arsimosh një femër është sikur ta arsimosh një shoqëri, ndërsa ta arsimosh një mashkull është vetëm sikur e ke arsimuar një individ, sepse nëna është ajo e cila pastaj e transmeton atë çfarë din tek fëmijët e saj.
A lidhet edhe kjo me ato thënjet e profetit? Lidhet kjo shumë nga aspekti se nëna është personi më adekwat që e përcjell dijen përmes ndjenjes. Prindi e përcjell përmes përvojës. Përmes prindi mashkull e përcjell më shumë nganjëherë përmes autoritetit. Ndonjëherë ka role të ndryshme, ndodh që edhe gruaja të jetë më autoritare, po zakonshëm ndodh që më butë, më sjellshme, më dashur, ledhatimin për krajën e gjen të nëna më shumë se të babai, se paraqet një lloj autoriteti, ai që është pak si më i vrasht, kjo nuk është pikë e mirë, po që i shkon për shtat pak a shumë anës fizike se cilit prej. A ka ndonjë hadith që flet për obligimin e fëmijët, cilin prind ta doj më shumë apo për cilin kujdeset më shumë? A mund të na flisni diçka ndonjë hadith më tregoni këtë? I dërguari i Zotit një herë u pyet për cili prej njerëzve e meriton më së shumti shoqërimin. Ai ja ktheu nëna jote. Po pas tha prap nëna jote. Së treti e pyeti kush tjetër? Tha nëna jote. Së katërt i tha babai jot. Dietar nuk thonë se ka përparësi respekti njëri prej prindërve. Që dy kanë përparësi respekti. Madje varësisht, por nganjëherë edhe në shoqërinë tonë, respekt në dëgjimin në farë mënyrë, si lloj fjale përfundimtare, i lihet zakonshëm për një që është më i moshuar që ndodh të jetë babai. Jo për diçka tjetër, jo për nga aspekti gjitnisë, por nga aspekti përvojës, nga aspekti i moshës, është një respekt pak më i shtuar, edhe nga aspekti i mënyrës se si i trajton fëmin, nga i trajton me një formë pak sa autoritare. Nuk do ta preferoja, por ja që ndodh. Edhe për këtë, nëna është më primare, nga një aspekt, sepse ka bërë sakrifica që s'ka mund t'i bëj babai, mbajtjen dhe lindjen e fëmisë, edhe nga aspekti se është gjenia se shpesh herë ndodh të jetë e pafuqishme. E i dërguari i Zotit thonë të një fjalë: "Uharriju aleikum haqqa ad-dayfain." Thotë unë shumë e fuqizoj të drejtën e dy të pafuqishmeve, që është në gruaja dhe jetimi. Ky gru, thotë edhe këtë në bota bashkëkohore, sot mundohet ta bëjë një lloj diskriminimi, por pozitiv, për çështjen e femrës, vetëm që ta ngric pak nga niveli që i ka dhënë shoqëria në përgjithësi. Hoj, si do që të kenë shku gjërat gjatë rritjes së fëmijët ndaj prindërit e tij, si do që të jenë sill me ta. Çfarë na këshillon për shembull si të sillet ky fëmijë me prindërit e tij kur e arrin moshën e pjekurisë apo kur arrin diçka në jetën e tij? Dua ta theksoj. Sepse kemi shumë personazhe për shembull në jetën tonë publike apo shoqërore që kur arrin diçka i harrojnë prindrit, i harrojnë të mirat e tyre apo edhe kundërta. Kur arrin diçka në jetë, ju ndihmojnë shumë prindërve. A mund të na flisni rreth kësaj diçka? Mendoj se kështu ne kthehemi te pyetja e parë ku çështja e roleve. Po. Ne nganjëherë habitemi. Ha mensohemi gjithashtu rreth roleve dhe jemi rreth një suksesi të caktuar, po që lënë bushllëqe tjera. Edhe pas një kohe, kthehet vetë ne me pakënaqësi. Pse se kemi pas një imazh tjetër për vetveten. E kur e krahasojmë me realitetin që kemi arritur, del që nuk kemi në ëndrrën që kemi parë më herët. Dhe kjo formon të ne zhgënjime. Ne duhet, nëse dëshirojmë ta shohim prindin siç e meriton, atër duhet të shohim siç e shohim vetveten. Sepse është gjeneza jo. Apo siç do duam të na shihet fëmijë në neve? Edhe e dyta prap kjo, siç duam të na sheh për fëmijën ju neve. Na doja apo të na respektoj. E njëjta gjë, nga aspekti se çfarë bën edhe kthehet. Në një farë mënyrë disa quajnë si cikli i jetës. Mos prit ai që bën mirë ta kthejë njëjti, se të vjen nga tjetri. Sepse kështu ata s'ke bërë kurrë për Zotin. Ke kriju veç marrëdhënie tregtie me tjetër. Ju bën mirë që të kthejnë mirë. Por ti e jep edhe harron. Një fuqi nga tjera. Të mirën hedhën në det, nëse nuk ta din peshkut, ta din Zoti i peshkut. Tha, po unë çfarë të bëjnë mes në gjithë kësaj turme? Tha, unë shpëtova vetëm njëri, i kish batica, ka lënë shumë peshq. Edhe një fëmijë kish më merrte fëmin i peshqit për dorë dhe i hudhte prapë në det.
Një burr të parë kaloi dhe tha, çfarë bën? Tha, gjithë tha, pesh, çka kemi bërë gjithë fila, lekët punë krejt tha, se nuk bën diferencën. Tha, pyete peshkun që e ktheva. Po, sigurisht se ju ka kthy jeta ati. Se nëse s'ka mujt të shpëtoj gjithë, e kam bërë një diferencë. Gjithmonë e mira duhet ditur, është ajo që na personifikon neve në jetën e jashtme. Ne duhet ta dojmë të mirën që e bëjmë më shumë se sa ai që e merr prej nesh. Nga vetë fakti se ajo është prona jona, është produkti yni. Dhe të jemi të mirë ndaj prindit është vepra jona. Duhet ta duam më shumë se sa kohën kur të mirën kur prind na të neve. Nga aspekti se ajo ka qenë e mirë e prindit. Ajo është imazhi i prindit, po cili është imazhi im? Imazhi im është ajo që unë sot bëj për prindit. Ai që don të përmirësoj imazhin e tij për vetveten, duhet të bëj vepërmirësi. E Zoti në Kur'an tha dhe garantoj se për ata të cilët kanë besuar dhe vazhdojnë në vepërmirësi, Zoti do ju dhuroj dashuri. Që ishim të tema dashurisë për prindit. Po. Dashuria dhe respekti janë dy gjëra. Në disa raste mund të kemi respekt për dikë, por jo edhe dashuri. Atëherë, cila është më e rëndësishme ta kemi për prindërin? Nëse nuk mund t'i kemi të dyjat bashk, sigurisht, cila është më e rëndësishme ta kemi, cilën ndjen për prindërin tonë? Ta duam apo ta respektojmë? Dashuria është një virtyt. Nëse veç e don. Nëse e respekton një person, edhe e don, të dyjat nëse ndërlidhen, atëherë jenë gjendje me bërë shumë çka për ta. Por nëse veç e don, apo vetëm e respekton, cila është më e kafshme kjo? Dashuria është një virtyt shumë i përmendur edhe në Kur'an, edhe në gjithë fenë islame, literaturën islame, po edhe në fetë tjera. Është diçka shumë njerëzore, e ndjejmë gjithë. E madje edhe është një virtyt dhe vlerë universale, por që burojnë prej saj gjëra të ndryshme. Prej dashurisë lind angazhimi, lidhja, prej dashurisë lind edhe shpresa, prej dashurisë mund të lind edhe frika, lind edhe merakosja. Por si lind vetë dashuria, kjo është e pyetja, apo? Si lind vetë dashuria. Fëmiu nuk ka ditë ta doj babain e vet ose nënën e tij që në fillim, kështu, vetë i lindur me dashuri. Ka lindur i zbrast, nuk ka njoft askënd. Mirë po, duke parë të mirën që i vjen, i shtohet dashuria nga vepërmirësia. Nga besueshmëria që ndërlidh mes dy personave. Nuk është më rëndësishme këto momente cili don më shumë tjetrin, se fillimisht s'ka dyshim, prindi e don pamas fëmijën. Sigurisht. S'ka mundësi fëmijët t'ia kthej. Po është vetë ai graviteti që bashkon mes tyre. Është diçka, sa është njerëzore është dhe hynore, diçka metafizike nganjëherë, është e paspjegueshme. Edhe bëjmë keq nganjëherë kur e kufizojmë, edhe limitojmë dashurinë vetëm pasionet caktuara. Ajo është diçka. Njeriu e kreu një punë me pasion, me dashuri, kjo del sa më e mirë, se ka një përkushtim më të madh. I besimi vetë është dashuri, nga aspekti se lind përkushtimin për ta, edhe lind frikën nga mospërmbushja. Por kur vjen puna te prindi, edhe te dashuria që lind mes tyre këtu, është për mendimin tim lind nga përvoja. Është diçka gjeneza, vetë që kush lind nga unë, është pjesë e imja. Njeriu është i prirë ta doj vetveten. Edhe prindi fillimisht pa parë fëmijën është i bukur, ndoshta këtë botë është për të bukur, ka mundësi që është edhe i sëmurë, para mendon. Po për prindin e tij është më i mirë. Është psikikisht më të meta, fizikisht më të meta. Mirë, po këtë kjo nuk e ndan prindin nga fëmia, sepse është e gëzon njëjtin trajtim që e gëzon edhe vetvetja. Një hadith apo a mund na i shpjegoni çfarë është ajo që thuhet xheneti është nën këmbët e nënës? A është hadith apo thënie kuranore? Është fjalët profetit alayhis salam. Po. Si gjithë fjalët e tij të ëmbla dhe të urta, njëherë kur një person erdhi te i dërguari i Zotit dhe kishte dëshirë që ti bashkohej atij për plazh që kishte në kohën e vet. Çdo e vërtet, çdo lëvizje, çdo reformë nganjëherë në fillim po gënjeshtrohet, pastaj i luftohet, në fund i bashkohen. Kështu ka ndodhur me dërgumin e Zotit alayhis salam, fillimisht kanë përgënjeshtruar, kanë çu imazhe të qija rreth tij, më vonë kanë filluar me luftu, e pastaj krejt Arabia ju ka bashkuar me vonë shpërndarën në tërbutën. Tani Muhamedi alayhis salam kur i vjen ky person dhe i kërkon bashkimin me të, edhe në betejë, edhe në gjitha, i dërguari i Zotit, po a ke prindër?
një djalë i ri, thot po, thot fefihima fejahid, thot të ta bëje përpjekjen tënde, atë luftën e madhe, bëje të prindit tuaj, se thot një hadith tjetër, të këmbët e tije e tyre është xheneti. Kuptimin të kujdesi, edhe kur përmend këmbën e lidh me Kur'anin. Për arsye se tha Zotin Kur'an në surën Isra, "Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma." Dhe për ta shtri krahat e përuljes nga rahmeti, nga mëshira që buron mirësi. Hoxh, të falenderoj për pjesën e parë të emisionit. Ne vazhdojmë tash me pyetjet e shikuesve tanë. Faleminderit për jush edhe për teleshikuesve. Urojmë që të kalojmë mirë. Faleminderit. Ndërsa ju shikues të nderuar, të cilët i keni çuar pyetjet e përsëritshme që kanë qenë në emisionet e tjera, ne ju njoftojmë që mund t'i gjeni në emisionet tjera që janë në YouTube, në kanalin ton YouTube. Pyetjet e sodit janë, dhe të cilat do t'i lexoj për temën e sotme, është selam aleikum, desha një pyetje për Hoxhën. Unë jam i ndarë nga prindrit, unë shumë i respektoj, për ata mu e pak sepse kur vinë vllaznia e mi prej gërbetit, prindrit e mi mu e më harrojnë krejt, nuk guxojnë prej vllaznive të mi as me ardh te one e as sen. Si të shkojnë vllaznia e mi prej këtyret në gërbet, vinë me një herë tek one, çka me bë ky personi në këtë rast, do thotë. Prindrit e tij që kanë më shumë dhënën pas fëmijëve të cilët i kanë gurbet dhe kanë të ardhur sigurisht më shumë prej tyre. Kjo është edhe një lloj interesi për prindrit apo si mund ta quajmë? Fillimisht përgjigjoj tek e thash në fillim se ne jemi krijesa këmbyese. Jemi mësuar të këmbëjmë gjëra. Edhe me ata që i duam nganjëherë. Dhe është normale që ka pak të ndihet një farlloj anësie, ka pak. Kjo ndodh. Mirë po duhet ta rikujtojnë prindrit faktin se kur fëmijët e Jakubit a.s. po sa ndjen këtë lloj anësie, ka ana e Jusufit i lindi kjo ndjenje prindit e shfaqur, lindi të fëmijët tjerë xhelozin që i shtyri ata të bëjnë gabime. Jo qëllimshëm e bëri prindi, sa i vërtet Jusufi ishte i veçantë. Por është mirë që të kujdesen prindrit, t'i trajtojnë një mënyrë të gjithë, por njëjtën kohë. Unë këshilloj dhe këtë të ndëruarin që na pyet me këtë pyetje, se nga ndonjëherë kemi pritshmëri të larta. Në kushte normale, ne që jetojmë këtu, unë kam gjithashtu vëllezër që jetojnë jashtë. Momentin kur ata vinë, unë i stimuloj prindrit e mi që gjithë që të drejtohen krejtësisht ka ata, sepse ata kanë një kohë të shkurtër. Më shumë të një muaj? Më shumë të një muaj. Kjo nga arsyeja se unë tash nuk është e natyrshme që të bëhem konkurrent edhe në këtë muaj. Sepse i kin 11 muaj tjera, apo 10 muaj tjerë i ke. Unë duhet të stimuloj prindrit. Pastaj duhet ta kem një çështje të qartë. Nganjëherë disa gjëra bëhen perceptim te ne, e nuk janë reale. Nganjëherë ne perceptojmë se fëmiu prindi na shë ndryshe. E nganjëherë është realitet kjo. Nuk e mohoj edhe këtë. Mirë po të kujdesemi që s'pari ta shohim a është perceptimi jonë i gabuar, se kemi pritshmëri të lartë për prindve, tash jemi mësuar që gjithmonë na trajtu diçysh si ndryshe, edhe kur mungon ky ndryshim, tash ne ndihemi të lënën pas. Por ndryshe nëse është reale, këshillohem prindrit që për një lidhje të shëndetshme mes vëllezërve, që janë tash shikimtar, duhet ta përkujtoj këtë vllaun, se gjëja më e bukur që ta shikon vllau nga prindi është vllau ose motra. Se asgjë një nuk trashëgojmë diçka që materiale që e shohim nga prindi përveç vllaun ose motra. Kemi një gjenezë. Gjëja më e bukur që ta shikojmë nga prindi janë vllau dhe motra, prandaj edhe çdo dashuri që shkon për vllaun ose motrën duhet më gëzoj edhe mua. Dhe besoj, por nëse ndodh që prindi nuk e vren veten, nuk ka gjë që të bisedohet kjo gjë me ta. Pa se si të mos merret vendim mbi këtë dyshim ose mbi këtë perceptim. Për ndryshe, je vetë ai ndryshim që don të shohësh të prindi. Pyetja tjetër është, nëna nuk më falet, e vrej që ka interesim e gjëra, por ende nuk ka fillu me u fal. Kur filloj me fol për fen, më thot mos më tregoti se di vetë si me vepru. Dua të Zoti jam ka bëj,
që disa vite, por ende nuk ka filluar me u falë. Ju lutem një këshill hoxh. Të lutem shkurtimisht se I kemi edhe disa pyetje tjera, koha është pak e shkurtër. Përgjigjja ime është kështu kësaj lloji. Po. Duhet të nxisim ata që kemi për rreth, që të priren për besim nga ajo që shikojnë, para se të priren për besim nga ajo që ne u themi ose që lexojmë. Ne kur zgjohemi në mëngjes, shohim Kriatorin e Zotit. Edhe I dërguari I Zotit, apo zgjohet thonte, I falem Zotit që më dha jetën. Edhe çdo ditë e shihte si në botën vete. Po. Edhe mundohej të bëjë më të mirën. Çdo ditë ishte pak më I mirë se e djeshme. Pak më e mirë se e djeshme. Tash kjo nën, edhe kjo vajzë që mundohet për nënën e vet, Zoti I bekov që dyja, është e rëndësishme të shohin krijimtar e thënë me dhuntinë e Zotit që kanë njëra tjetrën. Argumenti më I qartë, më I përditshëm, më I përbotshëm që shihet, që është fizik, është vetë fëmiu për prindin ose prindi për fëmiun. Çdo ditë që ka këtë stretë të përbashkët, këtë, më thënë, është një argument I qartë. Argumenti I dytë pastaj argumenti I leximit. Nënat që thonë, ose baballarët tanë, që thonë, unë e besoj Zotin, edhe unë nuk I bëj keq askujt, themi se kjo është një besim, po besim pasiv. Kuptim, ti argumenton besimin tënd në aspekt që nuk bën keq, po kjo është ana pozitive e asaj pasives. Por ku është pjesa që ne s'kemi bërë çfarë duhet të bëjmë? Të gjithë është vërtet që besojmë, edhe jam I prirë të mendoj se kjo nën e lumtur është besimtare e thellë, mirë po e beson Zotin si ajo don. Kjo është shumë e rëndësishme. Dashuria qysh pa kushte, qysh ne e dimë për Zotin. Mirë po ajo që kërkohet nga Zoti në këtë rast është një formë formale. Sikur drejtat që na lyp juridike në shteti për fëmijët tanë. Kënë do drejta juridike, janë formale ato, patjetër duhet të plotësohen. Edhe Zoti, përveç dashurinë që shprehim në frymën tonë, me lutjet që ne I dimë, e kërkon edhe një besim që quhet besim regulativ, si që quajmë namaz. Lutja e nevojës është kur ta don ty qefi dhe është nevoja, ndërka që lutja regulative është atëherë kur e kërkon Zoti. E kam edhe një pyetje në lidhje me lutjet. Sa rekate me I fal namaz të natës dhe a mundi me u lut në sejdë shqip? Adheu nga Franca pyet. E falenderoj Adheun dhe lut Zotin që ne të përfitojmë nga qëllimi që është vënë prej namazit. Të falësh namaz është punë e mirë, por siç thot Kurani, namazi që ndalon, duhet ndalojnë nga e keqja dhe e rritueshmja, kur bëhet kësaj lloji, që bëhet motivim nga për largim nga e keqja dhe e rritueshmja, atëherë bëhet punë përmirësuese. Tani kthehemi te pyetja në mënyrë direkte. Namazi I natës është koha e natës, është e tëra kohë për falje. Kur do që zgjohet njeriu ka mundësi, është mirë që t'i falet Zotit sa rrin kot ose bën diçka me pak me vlerë. Mirë po, në kohën e Ramazanit, të gjithë dietarët preferojnë që të shkohet në mënyrë kolektive dhe të falet sa fal imami. Dhe ajo që është e përditshme jonë në shumicën e botës islame është 20 rekati, e ndo vene tash të kushtohet edhe namazi I natës në pjesë tjetër të natës. Përshëndetje për ju, unë jam një 23 vjeçar nga Mitrovica, kujdesem për nënën pasi që nëna është e sëmur dhe e pa aftë të kujdeset për veten e saj dhe për shtëpinë. Për këtë arsye e kam shtyer martesën me të fejuarin tim, po kam frikë se kam lënë prapa gjithçka timën personale për nënën. Unë kisha thënë që të mos I vëjmë në kundërshti në interesat tona personale me interesat e prindrit. Mundohemi të bashkohemi. Ne kemi drejta dhe detyra ndaj prindërve, s'ka dyshim. Dhe këtë të mundohemi ta bëjmë me dashuri, jo vetëm me ndjenjen e keqardhjes ose me ndjenjen e detyrës vetëm. Po ta bëjmë edhe me dashuri, si na kanë bërë ata kur ne ishim të vegjël. Është e mundimshme, unë e lutem Zotin t'ja madhnoj shpërblimin këtij fëmiu që kujdeset për prindit, po në njëjtën kohë. Asesi nuk jam I tillë që them që ta neglizhoj vetveten. Gjej mirë kuptim me partnerin nëse ka lidhje fejese, gjej një mënyrë ku bashkon mes dy interesave. Përndryshe, nuk duhet të bëjmë ndërme të pariparueshme, se nganjëherë ik ndoshta mosha.
Po është mundësia që ta marrë sigurisht edhe të fejuarin në shtëpi, të bashkëjetojnë, të martohen realisht, pa ata pasi se veç janë fejuar, janë edhe i njëri tjetër. Njerëzit kur kanë nevoja janë edhe kreativ. Nevoja duhet të shtyje vetë të bënë kreativ, të mos lënë mangu krahas për çështën e nënës, por nënën në anën tjetër ti përmbush me nevojat e tyre personale. Njëjtën kohë. Nganjëherë ne i shtyjmë një për tjetrën, por jo në atë mënyrë që njëra ta dëmtoj krejtësisht tjetrën. Kjo nuk duhet bërë. Thanë, pra për këtë arsye, unë flas nga kjo, duhet zhvilluar një mirë kuptim me partnerin tjetër, edhe të mendohet për një mënyrë duhur, kur i dalim ballë drejtës së prindit, po njëjtën kohë përmbushim dhe drejtën tonë. Duke mos e lënë anash vetën. Duke mos lënë anash vetën. Nëse ke diçka një këshill apo një mesazh për fund? Fundi ndoshta ka qenë den me që lidhet edhe me këtë pyetje. Zoti tha, dhe prej asaj që Zoti ka dhënë ty nga shëndeti, nga pasuria, nga pushteti, çka do qoftë, çka dhënë Zoti ty, fatet ndarjen këto në dunjë nganjëherë, thotë kërko botën tjetër, pa harruar hisën tënde. Kjo lidhet edhe me atë që thamë, se nëna është dera e xhennetit, por edhe mos harro hisën tënde të kësaj bote. Hoxh, të falenderoj shumë për prezencën tënde. Unë ju falenderoj juve dhe kisha nderin dhe kënaqësinë që isha bashkë me ju. Falenderoj për ftesën, i falenderoj gjithë teleshikuesit që na ndoqën. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për ju. Ne shihemi bashkë nesër në të njëjtën kohë këtu në DTV me një mysafir tjetër.